Si kaluat? Mirë, urdhoni. Me çmund t'u vëmë në dispozicion. Si gjithnjë, i qeshur. Dhe çfarë më vendosi në dispozicion? Byrek me qep e me tomate, gështenja zjera, mollë, shek, më zdojnë ne ndojnë piper këtë djekë se ju lutë. Po mi, nga gjithë të gjërat mira piper këmë ofrove? Falë, e djekë ra vjen shpirtin dhe pasa vjen dashuria, për si qeshja. E kesha në fillim, thua ti? Po direkt. Jo, nuk i kam ata, nuk e ta. Mbaje, në vërdroni. Po këte keni të pjekura? Apo jo? Të zjera. I bëni vetë këto? Vetë. Po lakror apo byrek? Si thoni ju? Byrek. Ky është byrek? Po. E ka bërë zonja? Unë. E ke gatuar me? Po zonja, pa vetë. Dëgjoj. Më falë, e ka specialitet ajo byrekun? Po, zonja tonë e ka byrekun diblem, petulla. Nga gjithë zonja, nga gjithë. Edhe si të mos, ato të pësin me korar. Ato e shani. Po, qas tja sunë se amë. Po, pëse se hamë ne? Dhe 5.000 lek a kilja, më 60.000 lek një racion unë martojmë. E le gruan me 60.000 lek a martëre. A që është racion një koranit? Da, më janë që është. Zonja është zonja pas? Pas. Jo zonja është dashnorja, më falë. Dashnorja jote? Po këtë e lë për 60.000 lek? O, më që të ashtë. Më tregu pak, nga gjithë zona, gruaja jote e bën më të mirë byrekun? Ti qaj këtu, të lëvdoj është një kabine me i mafë, po të është të tëra e bën një sojë. Bile këtu nuk piqet as me korent e as me gas, këtu piqet vetër me dru. Edhe kështë i bërë me dru? Po blejnë të huajt këtu? Këta që vinë nga jashtë Qipërisë? Po të është më shumë të ta blejnë. Më shumë ata, janë kuriozë, qëfar thonë kur e provojnë? Si të rasim, burek? Burek. Bile, do të thëmi që, më të rego. Nuk do e besosh, erdhja dhe ak e provoj, e më ka puthur mes gjithve. Ku të pusim, mërgjaji? Në pusim.